Po ju, ku do të udhëtoni këtë fundvit? Jemi me ju, ku do ku vendosit të shkoni. Aktivizoni Roam Like Home dhe mos u shqetësoni për tarifat e roaming në 34 shtete. Akomodoni udhëtimin tuaj me Airbnb në mbar botën dhe përfitoni 30 euro bonus vetëm sepse jeni klient i Telekom Albania. Telekom, emri numër 1 i telekomunikacionit në Evropë.